unë shof ndryshe këte, sepse unë mendoj që njerëz që kanë influencë duhet ta bëjnë këtë punë. Se këtu ka ardhur kjo muhabet sot. Pra njerëzit profesionistë dhe me influencë duhet ta ngrenë zërin. Se si thot ajo shpreha që e keqja nuk vjen nga këta që bën kështu, po e keqja vjen nga intelektualet që nuk flasin. Që nuk reagojnë. Ta nëse rrim ne gjithë, unë jam rregull po të ri për veten time. Pa. Unë kam një rrok të mirë atje, rri, oh, oh, knaqem. Edhe mjeku, oh, oh, knaqet, edhe atje i bim mos të flasi kërkush. Kush do flasi? Kush do përpiqet për këtë? Ti do. Pastaj, edhe një gjë tjetër. Kemi raste në botë që aktorët e humorit. Sa do thoja, ti do të jesh një Zelenski do thoja. Jo, po jo, unë s'kam pas fare këtë gjë. Nuk e kam pas fare. Unë kam filluar shumë më përpara. Por kemi raste që ne mund t'i shohim, por ne me sa duket si jemi akoma gati për ta bërë këtë. Pra nuk e shohim, pra ne duam akoma një person politik të fort, një njerëz të korridoreve të partisë atje që e kupton ti, ka thonë, domon këto ne duhet i heqim përfundimisht. Tari, puna nuk bëhet vetëm atje. Me të vërtetë aktori nuk është një menaxher, po them profesionist. Ama puna nuk bëhet vetëm. Se as piktori nuk është një menaxher. Se ne kemi 12 vjet me këtë piktorin. Pra çfarë keti që je aktor po mbajmë këtë piktorin. Tani, puna bëhet me staf, bëhet me njerëz profesionist, me specialistë me tjerë tjerë. Nëse ashtu. I vetmi dallim që kemi neve që vim, ta thash dhe më përpara, ne që vim nga profesionet tona në politik, është ky, që ne kemi disa marrveshje morale me veten tonë dhe me publikun.